Ishte Dafina dhe orkestra ATV-s, shikues të dashur, dhe me këtë performancë të veçantë hapën edhe pjesën e tretë të emisionit e Diela Vlen. Ndërsa për ju, shikues të dashur, që jeni bashkë me neve që nga ora 14, ju falenderoj nga zemra, faleminderit që na shkruani në Diela Vlen Vizo ATV, si në Facebook, ashtu edhe në Instagram. Ndërkaq është koha për sfidën me pyetje sekrete. Sot kemi një çift të cilët përveç rrëfimit të tyre të bukur të dashurisë, janë edhe një historie suksese. Ylka Kurhasani dhe Sokol Muja janë njohur në gjimnaz në qytetin e tyre të Pejës. Më pas, të dy vejuan studimet në Prishtinë, ku kanë bashkëtuar për 5 vite. Ndërsa tani janë të martuar dhe kanë 2 fëmijë. Ata drejtojnë në fakt farm market, ku ofrojnë produkte ushqimore të kultivuara nga familjet dhe bizneset e vogla. Më thënë, besoj shumica kush janë frekuentues e din se çfarë cilësi e ka ky biznes i çiftit që kemi sot. Përshëndetje, mirë se erdhët në Diela Vlen. Përshëndetje, mirë se kemi. I keni nga 6 pyetje. Besoj të qëllojnë pyetje që nuk ja keni bo ndo njëherë njën e tjetrit, a? Shpesoj. A ka diçka të tillë apo jo? Nuk e di. Kohën e fundit për shkak të punës edhe angazhimeve, s'po kena kohë për bëj pyetje. Edhe sot ku erdhëm, Sokoli erdhi me makinën e vet, unë me makinën time. Domethënë as rrugës nuk kishim kohë me qenë bashkë edhe të paktën me bisedu çka kena. Momente në fundit me bisedu çka mundem me pas. Jeta dinamike e madhe. Kanë ndryshuar qasja, do më thonë gjithë. Që jetoni me një shpi? Po. Makinat e ndara, po një shpi e përbashkë? Po, më bramë jemi një shpi, jemi bashkë me fmit, me yllin edhe botën. E përshëndesim yllin edhe botën? Fmit që na më plëcojnë atë mungesën ditore, dhe pse nuk po jemi shpesh qatë kohës orarit punës, sepse nga kesat, si se seket edhe në fedim, ne drejtojnë një biznes farm market, i cili ka produktet edhe ushqimet tradicionale të vendit, edhe mënyra dhe standarti që ne aplikojmë yke në market nuk ne lejon me pas shumë ko tjetë gjatë ditës, po mbrami jemi me familje që se si bashkë në shtepi. Me pa pytje, thuj. Mbrami jemi pa pytje. Pytje t'jo apo veç fmit. Mbrami jemi... Mbrami jemi me detyra. Me detyra, me loj, me shëtitje. Me print, sot, nuk kanë koha së për vete. Ok, gjithë se si vjen koha kur edhe kini me mbet vetë. Ndoshta në atë aspektin e bukur të fjallës, po them që fëmijët rritën edhe si cili ka angazhimet e veta. E kemi caktu të objektiva kur mbesim vetë. Me shëtit. E ku bezu kohën e punës. E vërtet kjo. Shpresoj që t'ju pri një jetë gjatë edhe lumë të mbash, mirë që t'keni kohë edhe për vetën pastaj. Sikur për para që ju a kemi marrë lakmi pleqve apo të moshuarve të huaj, të perëndimorës e diçka të tillë që thonin se pjesa e mbetur e jetës kemi me shëtit botën. Po më duket edhe na tash që ato kërkesa i kemi, kështu që shpresoj të realizohen për shumë çifte, për të gjitha çiftet, jo vetëm për çiftet caktume. Kush e nisi pari? Kush e merr fjalën i pari zakonisht në familje, në biznes, gjithashtu? Ylka po më duket si vula. Jo, po, atë të puna... Realisht, në biznes edhe ju ka është temelu se biznesit. Në veqe, jenë për kras, për kretë të ideja, ka ju ka që që... E kom fillu që ashtu si ide, edhe pëse kom pas një pun këtë tjetër, edhe kura kom pion punën një kon këtë, pëse la punën një koku njerëzit së po gjejnë pun, unë e vishë e kisha me ndu, që ka po du, ishë gjithë shka, vetëm ishë koha më pytje edhe për me shfaqë. Pasa me erdhë kështu. Po nuk është kjo me vullë, është bashkarishtu në menaj. Okej, edhe një sekret që nuk ka fare marketing këtu, është që unë qenë kam një kliente e biznesit uaj si farm market, por nuk e pas kam ditu që e drejtoj një qift kaq simpatik edhe kaq i mirë. Faleminderit, na vje mirë. Ylka e nisim me ty. Ylka nere ma të letën. Ska shansë me marrë ma të letën, qëllat i qëllonë? Sa dit, muaj, vite, do të mund të rije largë meje. Hajde. Kalëzoj e drejten që amë thumë për ditë. Paj, ta shëzoj që ti ka ato momentet e veta. Ka njëherë një vjetë, ka njëherë një mujë. Jo, nuk kisha me ndu një vjetë me qëndru, edhe nuk besoj që jasë një ditë kisha mujtë me qëndru pa juke. Sepse gjdo aktivitet tjetës e kemi ndërlidhë me njën i tjetrin,
edhe ku e suta që i përgaditin bashkare, kështu që nuk besoj që kisha mujtë një cëndru shumë gjatë. E vërtet, e vërtet. Në suazat hajgarës ose shakaz, po, në suazat hajgarës një 30 vjetë, po. Momentet të caktuara që zgjasin me sekunda. Që atër kam të snije e shakë. Okej, okay, e besoj në ala një përgjigje shumë të bukur. E, bënja pytjen të tash Ylkës, sa... So, Sheku i Ylka s'munet me najtë. A du nga me në zonë? Po. Vesi më i keq që kam. Vesi më i keq? Që shpërthen shumë shpejta, pa nevoj. Është njëri më i qeti në botë, dhe atëherë kur është situata as pak serioze, kë që atëherë është shpërthen. Mu që jo. Që është pastaj që sharoke, po. Po, është që sharoke, dhe kur e pështë të po tash unë jam keti mirë nëse se kom qëto, dhe më thonë, bona shumë i mirë, kështu që kjo më bënë më kohë pak. Karakterizon, po. Në fakt, po ta besoj shumë, se unë jom që ashtu shumë e qetë, po 10 sekunda, 30, jënë pak problematike. E ka atë momentin e vetë, që është për një ma kur bash hiq nuk është momenti, a kur është momenti, kjo është një i maj qeti më botë. Analizoj së totën. Okej. Okay. Ylka, radha jote. Kujtimi më i bukur i dashurisë tonë. Lindja e djalit. Lindja e djalit. Ka qenë momenti kërë kemi kuptu që ju ka qenë shtatë zonë, ne kemi pas rrasë vdekjes, ka ndruhet babi jem, dhe në tretën ditë që ishim atje në pej, kemi kuptu që ju ka shtatë zonë, pas taj zbulimi gjeni, se kështu më radhë, po e kam edhe një moment tjetër më bukur, lindja e vajzës. Po, është e vërtit, por gjithësi nga jo ai rast që ke pasur të hidhur, po, ka një përgoj që ndoshta... Ka qenë ai kulmi dashnis. Është shumë e bukur kur gëzohesh, nga një humbje vjen një jetë pastaj. Ka qenë... Edhe sidomos humbja e babaj, pastaj një djalë dhe duke qenë, si kur trashëgohen. Ka qenë fix kulmi dashurisë tonë. Shumë ndjenje bukur kjo dhe paske pas gëzim shumë të madhë, jetën ku. Ylk? Apo kush e ka radhën? Okej, fajt. Pas pa me rëndë. Cilin nga ne rizikoj më shumë? Nuk e ku. Cilin nga ju rizikoni më shumë? Sokoli apo Ylka? Sokoli. Sokoli është... E vërtetoj një parforme me busqeshe? Kur thëmë unë e dishkafat, një nuk mundet me ko një qetë nëse nuk i vjen arusha mrapa. Do me thonë, na në stop e kemi qatë arushen që na njek mrapa. Se jo, na du të mi mri disa sene para se mi bo 40 vjetë, se di kur ti bojmë 40 vjetë, cila ko mu konë që ajo që e kena mri. Edhe pse dhe unë e jam që du me ecë, ama Sokoli e ka atë. Për këta s'ka frikë për kur gjohë. Gjatë punëve dhe përvojës profesionale që kanë zhvillu prej përfundimeve, studimeve, kanë qenë gjithë mund punë me objektiva. Edhe njeri kur t'i përcaktojnë objektiva tjesore, atër duhet me pasë fuqi për mi ishtë ty. Që që unë i përcaktojnë objektiva pak më të lartë, asë sa që konceptualisht mundë më arritë, po kështu që i jepim fuqi për me shku, e rizikojmë, po, rizikojmë. Në aspektin e mirë të fjales. Po, po, normalisht. Normalisht. Një natë romantike në cilin qytet do të zgjedhje? Ama nëse e thunë qytetin, kime realizu shumë shpejt. Po. E realizan kë. Po, ma mërmenja, po mësë shkon shumë largë. Paris. Jo, qatë mirë e kom, Paris. Okej, Paris i në regullë, qenga. A, kena më shku shumë shpejt. Që që është realizushme? është realizushme, mirë. Se ka dikush që thotë premtimet para kamera, shumë matë mdoja. Jo, ne kemi disa objektiva gjatë vitit, cilat kemi dëshirë... I bëni planet, po, zakonisht për tonë vitin. Këptohet që për me vizitu sa ma shumë vende, një kësisht edhe thmit mi njoftu me kultura tjera, të ndryshme, jetën, po. Për arsysën, të në Kosovë jemi pakës më të kufizu me më konservaj, dhe sa mundohemi që thmit mi njoftu sa ma shumë me kultura, me pa muze, me shetit vende ndryshme, vende historike, besaj që më dhe vende kuska një histori. Po, kjo është edukata, po, është që i shtohet, dhe më thënë nuk është edukata vetëm me i bo detyrat në mramje me fmit, po edhe me njëftu me kultura të ndryshme, me i prek një farë forme, sepse mundesh edhe me mësu për mes shpis për kultura të ndryshme, po kur preken njën pak më ndryshme. Sokol, rada jo të mdo këtë ke?
Cili e shprehni më shumë dashurinë? Kush e shpreh? Une. Hajlk? Unë e shpreh. Sokoli është pak më ndryshe, unë jam përgjithësi edhe njerëzit të tjerë. Ose Sokoli kur dal poshtë banesës ku jetoj market, të tyllë ka 20 veta të bënë të falja, nuk i njoftë as kush janë kupin që përgjithësi e kam ato natyre të teme. Që jep dashuri ma po, shumë. Që e shpreh, jam ma e butë, ma kështo. Përgjithësi. Jo pse Sokoli se shprek, po e ka mënyrën tjetër. Po se cili njerë e ka mënyrën, qasin, dalojmë, sepse fatmirësisht edhe në qifte duhet me konë dy tipe, ndryshme se me qenë njëjtë atër, krijohet një farë monotonie jetësore, apo zhvillimit jetës, është ju ka jo që e shprek dashurinë, është shumë e ofër, ndështë a pjesa përgjithësit si prind, babë, si marim janë tjera, si nanë janë tjera, kjo e ka përgjithësit më të maja së une. Sepse përgjësia ndaj fëmijëve nuk krahasohet me asgjë tjetër, se ju ka qenë zhvillon, për pas kësaj na kjo ka shumë përgjësi të madhe ndaj biznesit që zhvillon. Domethënë na te kalon neve kreve, po kjo është prej dashnin, domethënë edhe krejt ato lodhje, krejt ato angazhime. Pra dashuria është aty. Besoj ju kam pëlqej shumë përgjigja jote dhe më pëlqej shumë që ti fal dashuri më shumë, sepse zakonisht në çifte që kemi këtu në pyetjet që i bojmë, gjithmonë meshkujt ankohen që nuk marrin dashuri. Më shumë japin meshkujt se sa femnat. Po, këtë aspekt më pëlqej shumë përgjigja, sepse ne femnat jemi ato që duhet me dhonë dashuri. Kjo jamon, së mëj me jap një përgjigje tjetër, e vërtet edhe për këtë ata njerës që më shojnë, kur kanë me na, kur e shojnë programin, nëse se kisha jap këtë përgjigje, si shakon vetja. Unë mundona me pu sa ma shumë lullë, Ok, në fakt, ju të kam poni për vete dhe mu, me atë mirësine dhe mirësjeljen që po e tregon, kështu që nuk i vëfaj, pajtohem plotësisht me përgjigjen që e dhatë. Kush e patra dhe qëta shyllë? On. A duhet të ketë sekret e brenda qiftit? Jo. Gabimi më i madhë është kur qiftet kanë sekrete, sepse çdo sekret një kohë zbulohet. Unë e mendoj këta. Unë e mendoj që njeri qiftin, apo grun, apo burin, duhet të spari me pas shok, me cilin diskuton si kur me një shok ose një shoqe kur del me pi kafe. Mendoj që hapsira e komunikimit edhe ajo fryma e lirë brenda një çiftit është vlera mbi çat çift. Nuk mendoj që diçka unë do të më vlerësu ato, por atë mendoj që nuk ka sekrete, na nuk kemi sekrete. Me sa diun. Ai gora, po jo, sepse na çdo pjesë diskutojmë, komunikojmë bashkërisht siç e thamë edhe në fillim. Po mendoj që gabimi më i madh në çifte është mbajtja e sekreteve. Po, kjo është, po, kjo është problemi kryesor që çiftet mund ta kenë. Mos komunikimi, pastaj mos nga mos komunikimi nuk ki njohuri. Kjo është e vërtetë që mandej na lindin edhe sekretet, sepse mos mundësia për një shprehuni diçka të mirë apo të keqe brenda çiftit apo jetës ditore që ata kanë, atër vjen të shumë keq kuptime edhe që po ndodhin. E vërtetë, ndodhin gjithandej, prandaj është vazhdimisht e them edhe në emision në çdo pjesë të tretë që kemi sfidën e çifte është, domethënë arsyeja që ftojmë çifte të mira, kështu si është që të jemi shembull për shumë çifte që ndoshta nuk janë në nivelin e dunë, që nuk janë të pakta kohëve të fundit në Kosovë. Bash. Sokoli e ka radhën. Premtimin që nuk e kam bajt. A kena ku mja nxonë kokën? Jo. Sokollit të da jo? Jo. Jo. Jo, realisht jo. Premtimet gjithë më një mbanë dhe i te i kalon ato përqme i tona, po. Jo, ato e ka. E Julka? A ka dhonë ai premtim që se kam bajt? Jo, që ajo është që ai komunikimi që ne kena brenda shiftit. Duket. Dhe më dhe në jepim mesajë edhe të thmit, dhe më dhe nuk jepim premtime të lartë apo asi, është qëllimi që na mi arrit, nësë është ka vjenë si plus është një bonus ekstra, që ne zhvillojmë brenda shiftit, po premtime jo. Jo, është një sen që realisht për një me ndodhën familjen tonë, që une edhe fëmit, asë një hajë nuk i mashtroj nëse na du kemi më shku dikone i thëmë 3 ditë për para. Të vërtetën, po. Bota, une dhe babi kina më shku këto, ti ki më shku në Gjakovë ose në Pej. Edhe aja thëtë, jo, bota ka përfundu, ti ki me nejtë. Apo kuptojnë, ose në këpshtë edhe në këpshtë dhe kom pas 2-3 herë që ta mos i premtoni një diçka që nuk mundë një mi realizohë. Është një diçka që e kina shumë thelpsore në shpi.
që kur e thojmë një diçka, kena me bu. Pa më varsisht qka do që ndodhë rrët në shumë. Kjo është ma e bukra, kjo është një edukat pas taj. I kemi mësu me jetu në bëj baza reale. E vërtit. Jo me... Pa andrë është. Kjo që po e thua është shumë e rëndësishme, sepse ne duhet të jetojmë në baza reale, edhe të jemi sa më realist, edhe në premtime, edhe në jetën që e bëjmë në përgjithësi nga përditshmërit tona. Humbi radha tash. Ylka. Jemi në fund. Fjala që përshën më shumë për ty. Fjala me peshën më të rëndë, po i bjenë, kështu. Për mirë apo keq? Për mirë, për mirë. Për mirë, jemi ardhë për mirë. Që ma thotë Ylka, apo njetë kështu, përgjësi? A dhe me definu... Se kjo i bjen që e qatë thotë Ylka stojnë tjertë? Po, normal është e. Jo, në atë aspektin, për shembull, fjala të dua, është një fjalë shumë e mirë, po që e thotë edhe Ylka, po mundet me thonë djali, qika. Ylka ka një fjalë veçantë që ma thotë, është dashni. Dashni, ma e bukra. Dashni kështu, dashni është, kështu që është fjalla që mund përshon më shumë. Përshon edhe të pëlqen me ushtir. Nuk ma thot kërkush, për që ato e thash. Që ato deshta... Dashni tjetër, se të dua mundet me thonë shumë njerës që të duan, të kanë mikë, të kanë topë. Vojza, dili. I rrethu me shumë dashuri, o Sokol, që në keme fati. E vërtet. Sokol, rada jote. Jemi me fatë. Këshilla që do japje një të riu për të kryuar biznes. Ajo që ka duhet me bo njëri, është duhet me desht që ato që dojnë me kryu. Unë e thashe dhe në fillim, na ishim e në pushim, e në qefin matë mirë, ku unë e kisha një punë, ishim stabil gjithë shka, edhe i thashe së kollit... Te kërku ma shumë nga vetja. Po, i thashe së kollit në e kam një ide, thashe dhe... është që kjo, këtë tha, shumë është ideja mirë. Po do me thonë, e para unë e kom desh gjithmonë, jem konë vullnetare, fillimet e mija nuk kanë qenë vlerë monetare, as tash nuk jam për para dashnis që kom daj punës që e bëj, është maspore aja dashnia era me njës dhe djathit që e një, në fund më bjen men me shku të arka e dyqanit. Dhe me thonë krejtë që ka duhet me pas njëri është me desh qatë ide edhe me mundu, s'ka me thonë nuk arrita, nuk pata mundësi, jo, une isha 7 zonë në vajzën, tasha jo i ban 6 vjetë bota, edhe kër e fillova krejtë ma bishën, po pëse s'po e lenti, e pas ke ide, i mere pushimin, i mere dhe rogat e punës, e pas taj, jo, ishtë tishka që une e kisha mendu që erdhë koha dhe s'duna me lonë gjatë me pritë. Kushdo që me ndonë që i ka ardhë koha me bo qatë po, qatë punë veç leta bëjnë. Veç leta bëjnë. Radha e Ylkës është nëse nuk ga bëjnë. Po, sa unë kom fillu. Po, edhe po e përfundë ndonë. Cili jemi me kokë fortë. Aman pranoje. Iqë brës po do kërës të kallë? Unë jemi me kokë fortë, i kom disa vese ndashta ma ndryshe në pjesën si, po prapë se prapë në fund e gjenë një gjutë për bashket, po që ajo është ajo që i përcaktimi që atyme objektiva që e ceka ma herë, që kër i përcaktoj objektivat me kokëforësi, kokëqefe, me gjithë sen me shku diri atje, Ylka është shumë e butë, është shumë arsyshme, shpesherë në karë ose, që i thotë ka dojnë se nuk bëjmë u bojë gjithë. Ose, që një sen tjetër, që po ma mermendja mu, momentin kur kokëforësia e Sokolit është në kolm, mi afton një fjallë dashni. A, ajo, që më shtu. Ma mermendja. Si Mike Tyson. Jo, po kemi gjuhën e përbashket. Kokëforësi ndodhë në do sende, shfatë mirë se gjyho brenda jetës ditore, po edhe ju ka e ka pjesë, po e gjejmë gjithë mund gjune për bashkët diskutimin, po një cidje. Po vazhdojë, në? Edhe pytja e fundit për sot. Që kjo për ty është ty, cili me në gjojmë më mirë parate? A, dihet. Edhe për vendit që vi. Në këtë rast është Ylka. Jo, në këtë rast, jo, plus Ylka, edhe e Gjakovës, plus Gjakovare. Ajo dihet që unë i menagjaj ma mirë parët, jo, Sokoli është
Zdi, veshje. Nuk e di, ajo vli kuzhinës? Zhduket, me njerë. Po e ka një vest mirë që gjithmonë është me neve rrëth qasej. Apo kuptojnë? Po që prap se prap... Unë e jetoj qdo ditë ditën. Nuk e mendoj me jetu mujën. Qatë sa ndekom pjesë tjetës. Mundon e mbranda ditës me shfrytzu 24 orë. Me akushtu familjes, biznesit. Nuk merimi me sande të kota që nuk na duon nga tjetë, po krejtë sande të mundona një kushtu këtëmve, edhe kam qef mirë tu, edhe dhe shëpit, sa ma shumë që e ceka. Po që atoj përca këtë objektivat, atë thash, qatë natë romantike, në Parisi. A, kismet, të me thonë Parisi ju pretë këtë vitë, kështu muna, me thonë, mësë me egzageru tash, me thonë sa ma shpejtë, po, ju vetë në Paris, ju dëshiroj që të vizitoni çdo vend të botës bashkë. Shumë faleminderit. Edhe të krijoni sa më shumë kujtime, bashkë me fëmit edhe me gjithë familjen përgjithsi. Sokol, kënaqësi që ju kisha në studio, ju ka kënaqësia.